Si gjithmonë telefoni hyrë në 0522-302-53 prej zërin qytetar. Urdhëroni, mirëmëngjes. Urdhëroni, ju lutem, flisni. Mirëmëngjes, zoti Bashkim. Mirëmëngjes, ngrini zërin që të dëgjoj mirë dhe flisni. Po? Ja e mbrojtshme në Rusi është një vërtet një ngjarje historike e Kroacisë. Një uroj Kroacisë dhe popullit kroat, Kroacisë i uroj arritjen edhe fitoren e kupës botës. Ne jemi Ballkanës, pari ne jemi shqiptar, po kemi dhe miq e shok anësh. Pra i urej Kroacisë fitoren, është një ngjarje e madhe për popullin e Ballkanit. Edhe ne jemi pjesë e tij. Kthehemi të ngjarjes së ditës tek problemet e mëdha që ka Shqipëria. Kohët e fundit shihet se toka po tërmbitet, po më shumë nga tërmbitet, më së shumti tërmbitet nga tërmbitet shqiptare. Dy fenomene mjaftojnë për të pasur ku është shoqëria shqiptare. Largimi i dy prindërve të 82 vjeçare nga tre fëmijë, ata nuk janë fëmijë, por janë egërsira, dhe shoqëria shqiptare hesht, të merr rrjesh zakonshëm. Ngjarje tjetër, vdesin dy prindër në Elbasan, dhe tre djem, tre egërsira, tre bisha, të larguar në emigracion. Kjo është një të merr i vërtet, që shoqëria shqiptare ka humbur drejtimin e saj. Prandaj gazetar, dietar, nëse ka kunin në Shqipëri, duhet ngrihen në këmbë dhe të jenë në larmë, që të kthejnë shoqërinë shqiptare, familjen, ndërin, identitetin, dashurinë njerëzore. Ditën e mirë, faleminderit. Po, kemi mbritur kështu në pjesën më të rëndësishme të emisionit tonë, ku vinë në realitetet qytetare. Urdhëroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhëroni, ju lutem, flisni. Më kujtohet Milan Kundera. Po, për çfarë doni të shkaja? Po, një roman me shqiptarët, me drejtësi, me hajdut, me kriminel. Po kjo politika jam ka marrë fund. Dhe habitën që intelektualet kanë gardhër. Kujtohemi Vaclav Havel, Milan Kundera, Grioni. Qësh kjo punë, të kesh drejtësi. Hajdut, që kanë fjallë në Itali, gjykatë kryshtatuse, gjykatë edhe ju intelektuarit të rrini, edhe ne të rrini, ne rrimësi të humbër, si hujnë. Nuk e kuptoj këtë vend, këj vend është, edhe gërdesin u gjykatë, mas të shkrymëria ka rritë kulmin, a si se i janë aja, të ka të sfertë të dhikë e kotë, ura, sot ka ministra që vjedhin. Po? Edhe Shqipëria rri edhe me ndonë, rri në punë, nuk e di. Ka që kishit, pa po vazhdojmë, presim telefonatat e tjera. Urdhëroni, mirëmëngjes. Urdhëroni, ju lutem. Ju lutem, flisni. Tëre detyrohemi të presim një bisedë tjetër. Mirëmëngjes. Urdhëroni, ju lutem, flisni. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po? Ishte vetëm një përshëndetje që solli qytetari, ose ndoshta pa dashje ka mbyllur telefonin. Ju lutemi që të kërkojmë më vonë për të lidhet përsëri nëse ka diçka për të thënë. Urdhëroni, mirëmëngjes. Alo. Urdhëroni, zotëri. Alo. Ju dëgjojmë, zotëri, flisni. Ja, u bashkim. Po. Si e bëjnë? Mirë, urdhëroni. Si e qove? Mirë, urdhëroni. A jemi? Mirë, jam unë, po çfarë do themi? Të themi një diçka për tukë rruga lagjës nëmër 8, Durrës. Po, çfarë ka? Ke fabrika të ullave, ka të duhet të bëjnë një kanali për të ashtu rrugën. Po? Unë desha me thonë se bëjnë të shofin e dhe bëjnë një rrugë të amonë si këpër të bëhë, se e kam bëjnë një 56 herët rrugë, që vëtë vetë edhe asë njësë zekara. Ta të bëjnë një rrugë si këpër të bëhë, buri vetë mësë shpekin, për të pak një 32 vjetë. Ajo rruga... Pse e një shqesurë? Dhe të bëhët për perspektive, bu për dhe di ke curit, të bëhët me tërtuare, të bëhët me drita, të bëhët me pëmë, bëhet të mamë si mas standartit, jë të bëjnë shkëllë e shkohë burë për të marë i leke, për të bëjtë të endë, nësër gjina. Pse, në që standartit për bëhet të një? Për që standartit, e, ke, sa herë është bëhet, për shemë, si ka përbë një arë që legë e në, si ka ajë. E dhe dhe shemë, si kinja da statistika se sa herë është bëhet i rrugë. E si ka më titë përshit ka shpeta i rrugë, bëhet 5-6 herë, edhe që bëhet
Bënë e bujë vetë një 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 rukë me me tërtuare, me drita, me pëmë, si kur kini pa në atë një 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 një, si kini pa që të kundë e burë, që shbënë këshu më këtardi? Për që të në grobë e bubë një, shkojnë ma e gjekë, hajnë ma mërdi si e marit. Që se sikojnë ma që se e përshin, për të lënë një të bënë një rukë të më mërë burë, një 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 me gjithë sëndarët të më. Po, unë ju falenderoj dhe juve që silni dhe ju, mendimet tuaja këtu. Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni, ju lutem. Mirëmëngjes. Plisni pra. Jam nga Durrësi. Jeni nga Durrësi. Çfarë do thoni? Unë punoj në një punë në gjelbërimin ande nga zona e plazhit. Po? Dhe dua të them që në çdo bashki është zbatuar vendimi i qeverisë. Cili vendim? Për të rritur pagat e punëtorëve. Kurse më bëri përshtypje, bëra një udhëtim me një punëtore nga Burqiza. Po? Që Burqiza është mini bashki ose bashki e vogël në krahasim me Durrësin. Po? Dhe më bëri përshtypje rroga saj që është vajtur 320.000 lek neto. Plus siguracione. Kurse në bashkinë e Durrësit nuk e di kush pengesa. Ndoshta nuk ka fonde sepse bashkinë e Durrësit nuk është ngritur. Po pra, ndoshta nuk ka fonde sepse ligji për kur doli vendimi për rritjen e pagave kishte një nen në fund që thoshte gjitha varet nga fondet që kanë bashkitë përkatëse. Vazhdojmë të presim të tjerët. Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni. Alo. Mirëmëngjes, flisni ju lutem. Flisni, po ju dëgjojmë. Alo. Po ju dëgjojmë pra zonjë, flisni. Mirëmëngjes bashkim. Mirëmëngjes dhe njerë. Jam një qytetare nga qytetit Cerrikut. Nga Cerriku, urdroni, cili është problemi që doni të ndarim me publikun? Kam një problem, aq të matare bashkim, se u ka marrë një para një viti. Cili është problemi? Tani, neve këtu në është bërë kolerë qyteti. As pastrim ka, as gjelbrim ka, as qatë femeu. Në qarë bëjnë tani, dërgojnë ato se kanë gjelë bashkia pa lek, pa paguar punëtorët e vetë, se në 70 beta me një zyrë, edhe kur vjenë puna neve, vinë në marri neve lekët e pastrim gjelbrimit, në ato qeri nga 100.000 lek, nga 200.000 lek, duke ditur që unë nuk kam as shpi, as gjia dhe nuk banoj këtu. Edhe me një katë... Po si nuk banoni aty? Ju nga Cerriku po merëni, aty banoni, apo jo? Urdo? Ju nga Cerriku po flisni, aty banoni, apo jo? Shiko, unë banoj jashtë, ta teme dhe këta, jashtë, se këtu nuk ka aspital, as një gjemur vla. Po ju jeni shqetsuar që meren taksat e banesës, taksat e gjelbërimit, për këtë? Po ne po pimuj me perat bashkim. Ati e kanë pyrë gjithë pusetat, po pi mujë me terar e bashkim të binit. Apo jeni, më falë, jeni e shqetsuar që paguani taksat, apo që taksat nuk thejë në shërbime, që t'jemi të qartë? Shikoti, unë i paguaj taksat kur t'kjen regullin si që si ka qyteti Tiranës, qyteti Durrësit. Unë këtu po mbije kolerja e bashkim, jo mua vetëm. Pra të gjitha të taksat nuk ju kthejë në shërbime, dhe thonë jo. Dhe unë ju falenderoj që si në këtu dhe ju shqetsimin tuaj, janë situata alarmante që përshkruen nga qytetarët në emisionin tonë. Urdroni, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes, bashkë. Urdroni, ju lutem, flisni. Unë punoj një fabrikë, dhe shësa për një denancim, këshu punoj me një fabrikë kucësh, qantash. Po? Kje si fashko. Po? Mi po gjithmonë kriministi thotë që neve i kemi rritë trokat. Po? Ne marim 200.000 lek, edhe me siguracija. Ta një si bëtë kësaj pune, ku ata të firmave gjithmonë thonë që punëtorët marrën bi 300.000 lek. Po të vini të shikojnë, ne marrën gjithmonë 200-220.000 lek edhe marrë shtesë. Po, është problemi... Edhe vetëm për këtë dhe atë ju merë. Jo, dhe bëtë mirë, është një problemi përgjithshëm këj fasoneris dhe i fabrikave të këti loj, të cilat i paguajnë shumë pak punëtorët dhe nuk zbatojnë madje dhe kodin e punës. Është po problemi me rëndësishme këtë rast të mbetet gjithashtu dhe paraliza inspektoratit të punës e cilën nuk hedhë vështrimin mbi këto ndërmarje, mbi këto fabrika. Ka një pak të heshtur mbi disë inspektoratit të punës dhe këtëre fabrikave për të mos zbatuar kodin e punës dhe kjo është e paligjshme. Ndoshta këtu duhet të fokusohemi dhe ne si gazetar për të vënë në lëvizje instrumentat që duhen për të zbatuar kodin e punës ashtu siç duhet, në dobi të punojnë sigurisht. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotë i bakim. Urdroni, lutëm. Lasë nga shatë Stojan, i rrefit marit. Po, urdroni. E kemi bërë problem për punë një rrugës e problemet janë gjitha në shpektu. Po.
erdhën këto të 24 se morën asve kush dohi, totalisht të blokuam. Fshati mëj i mërhum në zonat e Burrelit, e trefit matit. Pra edhe pse u bë problema për skush nuk lëvizit. Erdhë Ministria Mbranshme, Mbretjes, Mini Pavelli, Akok Vija, se e ka pashit salë atëhere, bani një orë, bani një orë për 3-4 vajet atje, mërë e të legi futin gjep, edhe ne imi komplet. Ta bashkë në shyrat, ne imi komplet të marru më o bashkë. Për zotë këto, edhe policia nuk e kërbi, më e menar dhe i nej, rasta në qanë. Ne që dhe deli vesi fshatë, nuk dhe t'i lem putin ma një. U pa puna, me ta. Qartë, ju lutëm, hajti verifikoni edhe ju vet, personalisht. Në rrasë se këto nuk janë të vërteta, ju kam bërë çfarë të doni. Jo, jo, nuk kam se të dhëmë në dyshim, atë që thoni ju, ju flisi para një publiku dhe thoni të vërteta që jetoni. Po ta thamë që, po imi komplet, imi plet pensionista, pleshtu, që nuk kemi rrug nga dhe më pastim. Problemet e rëndësishme të jetës përditshme në vendin tonë, vinë me shqetësimin qytetar, madje jo vetëm me shqetësimin, por edhe me indignatën, dhe me indignatën e drejtë, sepse askush nuk hedhë vështrimi mbi këto probleme, dhe kjo është një gjë e rëndë gjithashtu. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo. Urdhroni, lutem. Alo. Mirëmëngjes, flisni. Mirëmëngjes. Flisni, pra, zotëri, urdhroni. Zotë Paskim? Po. Vetëm bani mirë telefonin që t'ju dëgjojmë mirë, se ka shkëputje zërë ju her pasere. Po, në regull të shi. Tani në regull, po, flisni. Po, më falë, zëtë Paskim, jam një emigrant nga Amerika dhe ka marrë në për toptazje dhe Shqipërisi. Po, si janë përshtypje, si janë përshtypje të oja? Dhe përshtypje të mija është, atyre nuk ullës do të në restaurant nga Mizat. Edhe i ministri bujqësis, që bënë gjithatër gjëra, gjithatër që nga flet neve, aji nuk i ka për 4 herë gjithë Shqipërinë nga për Mushkoj dhe për Miza. Plus edhe këtu në Tiranë, gjitha lagjet në rrëdhe qakë janë më në qënda, për këtu janë gjitha me Miza, gjithë koshet e bërëva, nuk i disfektohen, kjo është një skandale, kuptove që qartë. Si jetë njërëzit në këtë pisli këtu, e para, e tyta. Ikin janë shtetit të presidentat, jo për hikë presidentin në San Marino, jo për hikë në Malë, kjo është një skandal, kur do të marrë lekët kot lekë të popullit, ato lekë ti marrë të shpërndaj për këtë punë këtu. Sa duhet në San Marino sa. Edhe harxime për buxhetin ushtarak me miliona dollar kot. Harxhoni u dha me rregullu Shqipërinë. Çfarë duan ne nuk na sulmon njerëj, ne na bën që na sulmon njerëj. Kush na don neve? Sa të marrë lekë kot lekë të popullit, me harxhu hyn e dalin njerëzit hikin jashtë lekët kot gjithë deputetët kot me miliona me miliarda dollar, në vend që rregullojnë Shqipërinë, dezinfektojnë të shqip të vend më brevë se kanë ato rrugët janë gjitha skandaloze, gjitha të parrgullume. Të kaqë kisha, faleminderit për e... Faleminderit edhe ju që sillni këtu shqetësimin tuaj si një shqiptar i mirë, kuptohet. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, flisni. U kisha problem këtu në ndajtë, të rrua të referikut. Po? Problemë, po pa shlajti problemë nga pjekin misëve... Qa bëjnë? Qina ora 4, dhe në atë dhime dakës, po plës qimirin a mitër, qimirin, kina morë fërshke asaj bashkisa, si problem, asë policia. Po qa ndodhë, një minutë, se mora vesh, ku ishte shqetsimi, qëpar ndodhë? Masonë është nga ora 4, pra, pa mora këtë masonës 4, dhe, pjekin misër, pjekin misër, me qymyrë, po para hyrjes, po para dhe spalatit, po ke farmacia, tanë pluri, në jenë mrena, tanë paj qimiri. Dhe së shlem gjumë ka probleme shëndetësore, më bërë, probleme shëndetësore, në kina probleme më të pasë, kërë në biti ajri ndotja e misrave, duke pjesë misra, në rrëmë të madhe, në dhe palatit, a bëhet ku në bëhet më gjëmë punë, që a bëhet më, i kina bëhet të i policisë bashkial, ke policisë shtetë, asë njeri nuk gjodë, asë njeri zjenë, absolutisht e shanku në kushë. Qartë, dhe shqesimi juaj janë problemet të cilat duhet sistemoj policia bashkjake në këtë rast. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Zoti Paskim, mirëmëngjes. Po, urdhroni, flisni. Jam një zonjë nga Vlora. Po. Ish bo në fikim. Po, urdhroni, flisni, cili ish problemi? Ish bo në fikimin në hyrje të Vlorës. Dhe jetojmë si mos më keq nga plurat, nga pisleqet. Kur mua më vjen në fatura e ujt, pastrim, ndryqim, që unë nuk kam as pastrim, as ndryqim këtu. Nuk kam. Kërkesën e kam bërë për
që nuk ka muj, nuk ka pastrim, nuk ka ndëshim, dhe si të fundim asë njeri nuk në e për rrugëzidhje. Ujnë për të pire, për s'plare, në kësur e blejnë, jemi në jetojmë shumë shumë keqë. Nuk e di ku të ndrejtojemi, nuk e mani vesh të punë. Po, dhe problemi, përbesh problemeve me cilat përballet qytetari, ka dhe problemin tjetër të rëndësishëm del nga ajo që tha qytetarja. Nuk dim se ku të ankohemi. Nuk është se mungojnë zyrat, nuk është se mungojnë pikat e kontaktit se ku duhet ankohesh. Problemi me rëndërimi i rëndërsh që askush nuk lëviz pastaj për të dëgjuar zërin qytetar dhe për të sistemuar realitetet për të cilat paguhen. Urdhroni, mirëmëngjes. Halo. Urdhroni, mirëmëngjes. Zoti Bashir. Po flisni. E, desha, jam një dëgjuese nga Durrësi. Nga Durrësi, po. Po, edhe kemi një problem tuk e lagja se fere për një, që nuk kemi as kazana për plera, as i gjej marim plerat nga këtu, i qëjmë në fund dënjas. Mm-hmm. Por qarë që e bëhet kjo punë? Neve jemi taksa paguës, apo jo? Po. Atëherë, pse neve na neglizhojnë, nuk na japin, nuk na bin një... Asta bim shesar, asta bim me marë plenat, makinën, apo me vërë në i kosha, në i gjatë. Si është ka punë kështë? Mm-hmm. Ja, dhe kjo është një problem, në duke një problem banal, për që qytetarve janë vështirëson në jetesën. Është një problem që mund të zgjidhet fare letë në që se organizimet bëhen si që duhen nga ndërmarja përkatëse e bashkisë së Durrësit. Urdhroni, mirë mëngjes. Alo, mirë mëngjes. Urdhroni, lutem, flisni. Jam një zonjë nga fshati Bosh i rreth Tiranë. Po. Dhe kemi probleme me këto faturat e ujit. Po. Sepse vjen këta punonjësit, se na sjellin faturat e ujit 8000 lekë, na thonë është taksa. Po mirë, ndoshta që taksa ku ne vetë kemi as gjelbërim, ku ne kemi një ndriçim që është vënë ka 10 ditë, tu plot me turista. Ai vjen ku unë jetoj fare këtu dimrit. Dhe fatura ime vjen një lloj si në janar, dhe nëse ato janë ato janë taksa vjetore, të cilat për lehtësi pagese ndajnë muaj për muaj, edhe kur ju nuk jeni aty. Po, ai punon si thonë që është për 6 muaj, nga muaji janar deri në muajin qershor. Janë 50.000 lekë taksa. Po, po, janë taksat janë vjetore, njëherë që ta dish. Po, do të bashkim, po 8.000 lekë në muaj vetëm taksa për ujin? Jo për ujin, nuk është për ujin. Po, për ujin sot e janë taksa këto, ja, ja, janë shika, taksa shtetit. Ujit ka pagesat e veta, por në faturën e ujit... Në faturën e ujit vjen edhe për gjelbërimi, vjen taksa e shtëpis, e tjere tjere, kështë... Kështë kemi asë sahat, më zoti bashkim, asë sahat kemi. Kura i mua në faturë, më ka dhe numërin e sahatit, mi ka dhe në të gjitha, ku e gjeti numërin e sahatit aji, kurse kam? Nuk di që t'ju them konkretisht, por sigurisht ka abuzime që bëhen. Dhe neve, na kemi fatur ujë me numër sahati, me numër serie, kur unë s'kam bërë një kontrat me komunën e Lukovës, asë një gjë. Ku gjendet kjo numër? Ndoshta është numëri që furnizon të gjithë palatin aty, ose gjithë blokun. Absolutisht, neve nuk kemi depo. Kur neve i kemi tubot vetë, i kemi të shtrira vetë, ne i kemi të futura në saferra, dhe nuk dim ku i kemi. Dimuj me gjarë për imbashkë. Nëse është një problem i cili sigurisht zgjidhet aty në ndërmarrjen e ujësjellësit, atje mund t'ju sqarojnë për gjithçka. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Flisni, zotri. Presim dikë tjetër atyre. Mirëmëngjes. Është larguar ky qytetar, por telefoni ynë është vazhdimisht i kërkuar. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Alo. Flisni, zotëri, po ju dëgjojmë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe një herë. Ngrini pak zërin që t'ju dëgjojmë më mirë. Mirëmëngjes. Po ju dëgjojmë, flisni. Si jeni, zotë i bashkë? Mirë, urdhroni, cili është problemi që doni të ndani me publikun? Problemi që duat ndaj me ju është, nuk e kuptoj pse ankohen kanë shumë shqiptarë më rrë. Si pse ankohen, kanë halë, kanë probleme. Po nuk kanë më, në beso mua nuk kanë, i shofë gjitha të lotot plot, gjitha kazinot plot, gjitha lokalet plot, gjitha kafet plot e për plot. Gjitha gjithë dalin gjire me makinë, hargjojnë naftë, hargjojnë benzinë.
Çe doni të thoni që nuk kemi hallë dhe probleme? Urdhro? Doni të thoni që s'kemi hallë dhe probleme? Jo, mërjo, kemi hallë dhe probleme, po pse ankohen kaq shumë dhe bëjnë jetë kaq mondane? Nuk e kuptoj. Një njeri që ka hallë dhe probleme, unë mendoj që duhet jetë më i përmbajtur, më i kursyer, më nikoqir, si të thuash. E kupton? Qartë. Ju keni hallin pse mbushen klubet apo nuk kemi hallë? Dy gjëra na thoni. Jo, mërjo, ajo që dua të them unë është që nuk po kuptoj asnjë çfarë më ndodhi. Diç më ndodhi dje. Urdhroni. A di çfarë më ndodhi dje sinqerisht? Për ndodhi më Ultramaxa. Gjithë që një shëtitje, po në lulishte, e më kalon një çift. Kështu normal në dukje, burë e grua. E ku shiluam kështu në mes të rrugës, pufëshin e bënin edhe. Ua, thash. Ua, thash. Çfarë është kjo punë kështu? Kaq kishit. Presim telefonatën tjetër atëre. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem, flisni. Do flisni apo jo? Nëse duket jo, atëre presim tjetër. Urdhroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem, flisni. Alo. Po, ju dëgjojmë, flisni. Zoti Bashkir. Po. U kam një qështim do tjilë. Po? Është jetë thani e shumë e mënqurë dhe shumë e vjetër që nëse do të shkatëroj që i komë, shkatëroj gjuhë. Dhe këtu të këne kjo pëndodhë. Nga shiku, nga prokuroria dhe nga akademie nuk pritet gjë, për të pak nga intelektualë. Shikonis janë deformuar gërma. Shës i thohet së. Shës i thohet së. Tëri kanë gjellur që nuk thonë shumë, po thonë shumë. Elbasani sumë i thonë bëgës e vlavë, falit. Tani, edhe ju po e deformoni bisedën tani, apo jo? Po flisni për gjuhën dhe është një temë shumë e rëndësishme dhe mund t'a bëni në mënyrë qytetruar këtë bisedë, apo jo? Është larguar qytetari vetë, por vazhdojmë me të tjerët. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, po... që të kam përbëshim. Urdhroni, flisni, publiku nga dëgjon, dhe këtë biset që bëjmë. Jo, të një. E kishëm me këtë Niko Peleshin, më të burë dhe. Po? Ta fillojmë nga qërma, se t'je një shu... Nga qërma, dhe në këllojnë, gjithë, fusha e mëzë qërës, po mëzë në kallon, e në barabone, e ku të avdiu me ujra që nuk ka zot në anem, apo që naf, më bërë sa e fushë e me zekjet, ka ma gjithë Shqipëri me bukë, më. Që nuk do li gazetar, më bërë përrini në për hije, në për zyra, hoke, në gjëni. Edhe gjithë të sklavatore që në i tërgut, po si nuk vjen një mërë që të bëjnë kanali, se po vjen dimri, edhe thë u mëtëm, milën i grurë, qarë grurë, milën në mërë. Ajde një meri një tokën edhe të jepjen e këtyre derave të mëje, se nëryshe nuk ka zhjidhe më kjo punë. Nuk përgujnë takshët dhe këtyre të hame të pisi derave. Ne s'kemi huqimo. Për në tokën me kasë, me kamarë, me kallë. Për nej, dili, shikoni jenë. Pa tjetër është një ftesë rëndësishme për të parë problemet e qytetarve të gjithë banorve atje ku janë. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Mirëmëngjes. Do flisni apo jo? Përsëri dikush që i ka rënë telefonit dhe largohet pikërisht kur i vjen radha për të folur. Janë ata që na harxhojnë kohë disa minuta që mund të ishin të dobishme për ata që kanë diçka të rëndësishme për të thënë. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Ju lutem, flisni. I përsëri njëjti problem. Po. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem.
Alo. Flisni ju lutem, po publiku pret ju dëgjoj. Alo, bashkë. Po urdhroni. Ishte vetëm një alo dhe nga ky qytetar. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni zotëri, flisni. O, zotëri Bashkim. Po? Unë kam një problem, zotëri Bashkim. Cili është problemi? Po, ja të kam të në njërë tjetër, që këtu në lagja ime. Cila është lagja juaj në dhe ka që qyteti flisni? Ka të bërë njërë një shkallë një stes. Mund të nesë në rruga që tjetë Mosaraj. Në Tiranë është? Në të prishit palati, në të prish shkallë dhe burjot. Ka sonuar jo, kush e sportet është bëjë shkollë, na shkojë si debet për ku kanë kalamaj në shkollën buri dos. Nga Tirana flisni apo jo? Po po, në lagjen në tonë i sekretorit, brapa. Qartë. Tanë nëse ka mundësi të ta marrë një tjetër. Qartë, dhe problemi juaj është një problem i dikujt që pretendohet që ka zënë hapësirat e përbashkëta. Urdhëroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhëroni, lutem. Flisni ju lutem, po e dëgjojmë. Po, me lidhësh më dhe. Bashkë kemi lidhur, zotëri. Urdhëroni. Zotëri, flisni. Zotëri, mos dëgjoni vetëm në televizor, se si që shikoni, po ngatrohemi dhe po humbasim kohën kotë. Re, e shpëzojmë kohën për ata që janë gati për të folur kur i bjen telefonit. Mirëmëngjes. Urdhroni ju lutem, flisni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Kisha, alo. Ju dëgjojmë, flisni. Kisha një problem me fjalë për policinë bashkiake të Durrësit. Po. Alo. Ju dëgjojmë pra, flisni. Po un po flas. Po flisni pra. Se thoni po, alo. Dijo. Vetëm nga zona e plazhit. Po. Po nuk... O, zotri, mos dëgjo vetën televizore, shi që po nga trojsh? Pla... Presim di këtë tjetër atyre. Urdhroni, mirëmëngjes. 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 Urdhroni, ju lutem, flisni. Ja kaluat, mirë. Mirë, urdhroni, çfarë problemi do të ndaj me publikun? Po çka problemi kene, probleme qenët kene në burëdhët. E kujt? Nga lutën mens. Qenë dhe qenë. Nga qa qyteti flisni? Qa të i bëtë ka, të i vazhëm apo të fërë është një problem i përgjithshëm këj qyteteve tona për qenët e rrugës. Vjen nga qytetet të ndryshme. Urdhroni, mirë mëgjes. Po të të bashkë? Po. Rëtë? Urdhroni. Alo? Urdhroni, po ju dëgjojmë. Zoti Bashkim. Po. Rrët. Ulni zërin e televizorit zotëri që të mos ngatrohemi. Dhe përsëri u ngatruam aq sa biseda nuk u bë. Urdhroni, mirëmëngjes. Jemi në 2 minutat e fundit, le të shfrytëzojmë ato, po dhe teknikisht për një bisedë normale. Urdhroni, mirëmëngjes. Kisha një problem për të ngritur. Te emisionin tuaj prej 20 vjetësh kemi kohë, unë e kam ndjekur gjithmonë një emision mjaft i gjatë, mjaft i mirë, por unë kam vënë që hallet e shqiptarëve, po nga televizionin tuaj, hallet e shqiptarëve janë shtuar më bashkim, nuk janë paksuar, që dalin disa aty e thonë një nuk kanë hallë, po si s'kanë hallë shqiptarë, të që nuk është hallë vetëm, hallë se edhe pa pastërtia, hallë se edhe ndryqimi, hallë ka shumë hallë, edhe nuk është e thënë ajo gjë, pas ke dirë një rogë për djetuar edhe pas ke si nga është halë i matë. Po, me sa duket... Kur gjithë pa pasërtie, gjithë të gjera. Me sa duket... Se ka qindra telefonata në emisionin të uaj. Po. Për që ajo? Për halët janë të gjitha për, që shjo? Po, sigurisht. Tjetër, problemi teatrit kisha unë për të... Po. Se ka dal një teori e tilë, për shumë, që në atë teatrit janë luajtur veprat realizmi socialist. Po. Edhe që i kanë ardhur në ndihmë... Propagandës e kohës, po. Propagandës e kohës. Po mirë, tash, a ka më pa komunizm se lija e komitetit qëndror, ku është luajtur drama e gjithë popullit shqiptar,
A ka më pak komunizëm piramida? A ka më pak komunizëm pallati i kongreseve? Po pse kështu duhet gjykuar? Pra është një argument që nuk vlen, thonë ata. Edhe kjo vepra të botërore. Si mund të dalësh me këtë arsye tim tani? Po sot në orën 18:30 do të ketë një protestë për mbrojtjen e teatrit. Dhe ftoj të gjithë, unë jam pensionist, vetë jam larg edhe nuk vi dot, po them që do ishte mirë të ishim të gjithë atje. Po do të ketë një marshim drejt kryeministrisë, me sa kam lexuar nëpër gazeta. Faleminderit. Po faleminderit edhe ju që sillni këtu mendimet tuaja, ishte edhe telefonata e fundit për ditën e sotme.